Mirë, jemi përsëri së bashku. Do doja të përshëndesja në këtë çast deputeten e vetëvendosjes, zonjën Arieta Fejza. Faleminderit zonja Fejza për kohën tuaj. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Fillimisht përpara se të nisim bisedën, do doja të ndaja informacionin edhe me ata që na ndjekin. Bashkimi Evropian ka njoftuar zyrtarisht takimin trepalësh mes përfaqësuesit të lartë Borrell dhe drejtuesit kryesor të Kosovës dhe të Serbisë, pra Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić. Takimi dypalësh do të nisë në orën 9 të mëngjesit dhe do të fokusohet në zbatimin e marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit si dhe çështjet aktuale. Të njëjtë në 14 shtator, përfaqësuesi i lartë, zëvendës presidenti pra Borrell, do të presë në një takim të nivelit të lartë dialogut Beograd-Prishtin në Bruxelles me pjesëmarrjen e presidentit të Serbisë Vučić dhe kryeministrit Albin Kurti. Atëherë, një nga pyetjet që do doja t'ju drejtoja, zonja Fejza, ka të bëjë me faktin pse duhet një takim paraprak përpara atij zyrtarit pastaj. Çfarë duhet sheshuar paraprakisht që të enten? Atër, para se të filloj me temat aktuale, besoj që është e rëndësishme të përsëritet edhe njëherë dhe në fakt të përgëzohet qeveria Republikës së Kosovës për suksesin të cilin e kemi arritur në garë me vendet e tjera për të qenë organizatori i lojrave me zetare 2030. Unë besoj që kjo është një lajm jashtëzakonisht pozitiv për vendin tonë, që për cilën duhet të falenderohet edhe qeveria Republikës së Kosovës për angazhimin maksimal dhe në theks të veçant Ministria e Kulturës Rinisë dhe sportit. Kurse sa i përket çështjes së takimit, pala jonë, pra qeveria Republikës së Kosovës, ka qenë vazhdimisht e gatshme edhe për të takuar, edhe për të diskutuar dhe edhe për të dhënë propozime konkrete në raport me çështjet që kanë të bëjnë me normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë. Në fakt, në të gjitha takimet, pala kosovare ka qenë e përgatitur edhe me propozime konkrete dhe pothuaj se pas se cilit takim, ne kemi insistuar që ajo e cila është dakorduar të zbatohet në përpikshmëri, kurse nga pala tjetër, ju keni par edhe shkelje flagrante të asaj për të cilën është diskutuar, mirë po edhe një jo konsistent dhe problemet të vazhdushme qoftë me mungesën e seriozitetit në kuptimin e nënshkrimit të marveshjes për të marë përgjithsi për atë se si do të rrëdhin tutje situata dhe proceset, qoftë pastaj edhe duke bërë jo vetëm deklarata, mirë po edhe veprimet të cilat bjeni në ndesh me marveshjet të cilat janë nënshkruar. Pra da edhe ky takim, edhe në këtë situatë, përsëri e kemi një palë cila është konstruktive dhe e gatshme që t'i vazhdoj edhe dialogun edhe takimet dhe presim që të ketë edhe një palë tjetër e cila sigurisht me... Cilat janë kërkesat që ju keni parashtruar? Qëllimin të cilin ne synojmë. Kërkesat e qeverisë Republikës së Kosovës janë të qarta, vazhdimisht i kemi përsëritur, pra ne kërkojmë që të zbatohet marrëveshja dhe aneksi, sepse ne konsiderojmë që vetëm në këtë mënyrë do të ketë normalizim të marrëdhënieve në mes të dy vendeve dhe vetëm nëpërmjet zbatimit të dakordimeve ne mund të kthehemi normalitetit si dy shtete fqinje. Në këtë aspekt, edhe për aneksin, edhe për marrëveshjen, pra ne kemi pasur propozime konkrete sa i përket mënyrës se si duhet të edhe fillimisht se si duhet, çfarë konotacioni duhet këtë marrëveshja, çfarë përmbajtje, pastaj edhe për planin e zbatimit, i cili, siç ka qenë dakordimi, do të zbatohej në faza. Shiko, ajo që më bën përshtypje dhe do doja në fakt ta diskutoja me ju, duke qenë se jeni deputete e kësaj force politike, referohet faktit, a ka komunikime të vazhdueshme mes personave ndërmjetës rreth dialogut, dhe nuk i referohem këtu kryesisht Albin Kurtit edhe Vučić, por personave dhe palëve të tjera, dhe pse është i nevojshëm një para takim për të dalë të takimi zyrtari ditës së premte? Pra pse nevojitet kjo e ditës së enjtë në 9 të mëngjesit? Ne, jo vetëm tani, mirë po ju keni parë se kryeministri ose zëvendës kryeministri kanë pasur takime edhe gjatë periudhës së pushimeve në First Forum dhe samitet të ndryshme. Sigurisht që unë konsideroj që është e natyrshme që të ketë takime edhe dypalshe dhe tripalshe, në kuptimin që të ketë organizim dhe përgatitje sa më të mirë. E rëndësishme është që kërkesat tona mbesin të qarta dhe nga cili do takim dhe nga cili do formati takimit ne mbesim mbrapa asaj që e kemi thënë dhe e kemi shpjeguar vazhdimisht në qëndrimet tona publike. E kuptoj. Do doja një koment nga ana juaj sa i takon kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, i cili ka biseduar ditën e djeshme me të dërguarin e Washingtonit për Ballkanin Perëndimor Escobar, lidhur me raundin e ri të dialogut për normalizimin e raporteve me Serbinë. Sa ndikon edhe ndërhyrja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në gjithë këtë situatë? Sigurisht, po pra,
Qeveria Republikës së Kosovës mbetet e përkushtuar dhe vazhdimisht në koordinim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Cilat janë marrëdhëniet tuaja aktualisht me ndërkombëtarët? Sigurisht që edhe kjo bisedë telefonike për të cilën ju më pyetët më parë, është në këtë linjë, sepse ne i konsiderojmë jashtëzakonisht të rëndësishme për të thënë etike raportet ora me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe edhe koordinimi mirë po edhe bisedimi me të gjitha aktorët e përfaqësuesi diplomatik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës është diçka të cilën ne e kemi bërë dhe do e bëjmë vazhdimisht me të njëjtin intensitet. Marrëdhëniet me ndërkombëtarët, i referohem këtu edhe paralajmërimeve sa i takon vizave, paralajmërimeve të shpeshta se duhet të ketë dialog dhe kërcënimeve ndoshta që vinë edhe nga Kosova drejt Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës për atë heqjen e vizave dhe mundësive për një ngërç në gjithë të dialog. Më shpjego pak sot që flasim, a është tensionuar ajo situatë që ishte përpara një ose dy muajsh? Unë konsideroj që Qeveria Republikës së Kosovës tashmë ka marrë masa në raport me shtensionimin, siç ka qenë edhe kërkesa e, apo më mirë të themi siç ka qenë edhe marrëveshja e 10 korrikut të vitit 2023, pra tashmë ka filluar zvoglimi i pranisë së policisë në institucionet rreth komunave në veri të vendit tonë. Sigurisht që vendosja e policisë atje ka qenë një veprim i cili i ka takuar më shumë çështje së sigurisë se sa ndonjë veprim politik. Mirë po në koordinim me institucionet e sigurisë edhe me policinë e Kosovës edhe me KFOR-in tashmë ka filluar zvoglimi i pranisë policore në atë zonë. Nga ana e palës tonë, edhe për situatën në të cilën kemi shkuar në si pasojë mos pjesëmarrjes partive serbe në zgjedhje, edhe tutje, do më thënë kemi pasur vazhdimisht edhe gatishmërin edhe konstruktivitetin në mënyrë që të gjitha çështjet të cilat kanë të bëjnë me rregullimin institucional të brendshëm të rrjedhin ashtu siç e parashëh ligji në fuqi. Në këtë aspekt unë besoj që edhe në raport me miqtan ne kemi qenë mjaft të kujdesshëm, kemi qenë shumë komunikues dhe vazhdimisht e kemi sqaruar pozicionin tonë në raport me qëndrimet të cilat i kemi pasur në këtë situatë. Unë besoj që tashmë kemi edhe veprime konkrete dhe sigurisht që pres që edhe dialogu tash tutje të ketë edhe një fazë më të intensifikuar edhe të ketë rezultate konkrete edhe në teren. Falenderoj shumë për bisedën edhe për kohën. Faleminderit.